COVID-19 arriti që të futej në ambientet e paraburgimit 302, mbetet akoma një enigmë. Gjithashtu ka dyshime të forta të paktën nga avokatët të cilët kanë klientët e tyre janë të shqetësuar për shëndetin e klientëve të tyre. Ata pretendojnë se ka një kohë të gjatë, të paktën për një javë, që nuk lejohet që të afrohen në ambientet e paraburgimit. Gjithashtu të gjithë personat që janë në katin e dytë të paraburgimit 302 janë totalisht të izoluar, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë vazhdon dhe ISHP-ja për t'ju marrë atyre tamponët. Në fakt, pas shpërtimit të epidemisë në burgun 313 në kryeqytet, tashmë kemi edhe 302-shin. U fol fillimisht për Florenc Llana, i cili dyshohet të ishte infektuar, ish drejtori i spitalit të Sarandës, por ky lajm u hodh poshtë, gjithashtu si nga avokati i tij, ashtu edhe nga pjesa tjetër e gjykatës së posaçme, e cila nuk bëri as zëvendësim të masës së sigurisë. Në fakt, Llana ndodhej në ambientet e paraburgimit 302 dhe mund të ishte edhe personi, le të themi, që mund dyshohej se e kishte dërguar Covidin në gjykatë. Ndërkohë në ambientet e paraburgimit. Në fakt, të paktën dyshimet dhe burimet më thonë të paktën që dyshohet se koronavirusi arriti në ambientet e paraburgimit 302 nga personel ose personat të cilët kanë pasur kontakte me gjykatën dhe me personat e tjerë të cilët mund të kenë qenë të infektuar. Por kjo mbetet për t'u faktuar nëse do të kemi një deklaratë publike nga ana e Drejtorisë së Përgjithshme të Burgjeve dhe nga Ministria e Drejtësisë, dy institucionet përgjegjëse për të konfirmuar dhe për të sqaruar se si arriti COVID-19 të futej në ambientet e paraburgimit 302. Në fakt, duhet theksuar që institucionet përgjegjëse kanë qenë jo bashkëpunuese në lidhje me dhënien e informacionit dhe të lajmit në lidhje me përhapjen e koronavirusit në ambientet e paraburgimit. Kjo është e vërtet, Glidona, kemi hasur të gjithë vështirësi për të mësuar në fakt se çfarë po ndodh në ambientet e paraburgimit 302, megjithatë, veç izolimit të katit të dytë, çfarë masash të tjera janë marrë në këtë institucion dhe a dihet se si është gjendja shëndetësore e të burgosurve që kanë rezultuar pozitiv me COVID-19? Të paktën avokatët cilët unë munda të kontaktoja, cilët kanë klientët e tyre dhe janë aktualisht të izoluar në katin e dytë të burgut 302, më bëjnë me dije që gjendja e tyre shëndetësore është e mirë. Ndërkohë që e kam tentuar gjithashtu të komunikoj edhe me Ministrinë e Drejtësisë për të marrë një informacion më të detajuar në lidhje edhe me gjendjen shëndetësore, gjithashtu me numrin dhe mënyrën se si arriti që COVID-19 të mbrinte në ambientet e paraburgimit 302, kjo gjë ka rënë në vesh të shurdhur pasi institucionet nuk pranojnë të japin sqarime. Flitet që do të bëjë një deklaratë për media drejtori i përgjithshëm i burgjeve, por gjithashtu duhet theksoj që avokatët jashtë mediave dhe jashtë, le të themi, zërave të përgjithshme shprehen se ka pasur presione nga më të ndryshme që të mos flitet dhe të mos përhapet si lajm që koronavirusi me koronavirus janë të infektuar edhe të paraburgosurit e burgut 302. Glidona, dhe diçka tjetër, në kushtet kur edhe avokatët e personave që ndodhen në burg po e kanë të vështirë të marrin informacion qoftë edhe për gjendjen shëndetësore të klientëve të tyre, a ka reagim nga familjarët? Në fakt, familjarët janë ata të cilët shqetësohen të parët në momentin që mësojnë nga mediat që ka persona të infektuar në ambientet e paraburgimit ose të burgjeve, ata kontaktojnë me njëherë me avokatet e tyre, pasi kjo është rruga më e mirë për të marrë një informacion më të sigurt, duke qenë se avokati mund të kontaktojë drejt për drejt qoftë me klientin, duke qenë se telefonojnë në ambientet e paraburgimit ose të burgut. Në fakt, doja të theksoja që ditën e sotme tek rrugicat e paraburgimit e 313 nuk ishte familjar, ndryshe nga herët e tjera që jemi mësuar që familjarët të vinë për parë dhe për t'u interesuar për të afërmit e tyre të cilët janë të paraburgosur, ndërkohë që ditën e sotme të paktën që nga momenti kur ka pasur një njoftim që në paraburgimin 313 ka persona të infektuar me COVID-19, familjarët janë distancuar edhe pse nëpërmjet telefonit gjatë gjithë kohës kanë kërkuar të marrin informacion për të afërmit e tyre. Ne shpresojmë që Ministria e Drejtësisë në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë të kenë një plan se si do të menaxhohet situata në burgje në rastet e shpërthimit të pandemisë dhe sigurisht që ky plan të bëhet publik për të mësuar të gjithë se çfarë do të ndodhë nëse si në rastin konkret që ka të infektuar me COVID-19. Glidona, nëse ke diçka tjetër për të shtuar?
Në të kundërt më duhet të shkëputemi bashkë? Në fakt, Fabiola, jo, doja të thoja vetëm diçka që është thënë të paktën jo zyrtarisht që të gjithë personat të cilët janë të infektuar, pra personat e paraburgosur, do të izolohen në qeli më vete. Në 313 u izoluan tek qelit e 41 vicit, ndërsa kjo gjë nuk mund të ndodhë në 302, pasi nuk është se ka shumë qelit të posaçme për të cilat mund bëhet ndarja e këtyre personave cilët mund t'jenë ose të infektuar ose të dyshuar si të infektuar me COVID-19. E qartë, Glidona, unë të falenderoj për gjitha të informacionet dhe detaje që solën në këtë lidhje të drejtë për drejtë, uroj punë të mbarë, shkëputemi bashkë.